Çështja është që a është i plot ky hetim në këndvështrimin tim? Jo, sepse që në momentin që gjitha këto veprime janë bërë, pra kontrata e premtimit ose kontrata paraprake për blerjen e pronës mes Stavrit Mihilit dhe Artangaçit është bërë një vit përpara se sa prona të regjistrohej. Çfarë nuk është hetuar si duhet? Nuk është hetuar nëse ka patur ndërhyrje nga Zoti Gaçi. Zoti Gaçi mund të jetë tërësisht në drejtën e tij, mund të jetë tërësisht i paimplikuar dhe mbase ne po avancojmë, por duhet hetuar. Domethënë që ai të jetë i qartë me veten dhe ne të jemi të qartë me mënyrën se si jeton prokuroria dhe se si janë gjërat të shikohet. Si ka mundësi që një pron, pra një subjekt ose një individ bën një kërkesë sot në kadastër dhe pas 5 ditësh regjistrohet prona. Ndërkohë që po të shkojmë unë dhe ju së bashku, jemi në media, rrim pjesën më të madhe të kohës në ekran. Do na duhet një kohë relativisht e gjatë për të regjistruar një pronë. Po të shkojë një qytetar i thjesht mund të presi edhe në 2 apo 3 vite. Ka të tjerë që presin vite me radhë nuk ju regjistrohen pronat. Pra në këtë aspekt ose tjetra që prona është shitur, ka të bëjë me shitje, me aktin final të shitjes. Me 21 euro metri katror. Më thoni, cili do shqiptar dhe të ma hedhin poshtë po të duan, mund të gjej sot një pronë edhe në fshatin më të humbur të Shqipërisë, që u blika apo u shitka me 21 euro metrin katror, jo në fshatin Gjilek, që është zemra e Shqipërisë apo është zona me zhvillimin më të madh të biznesit, të turizmit e tjera me radhë. Tjetra, është ndryshuar totalisht plani rregullues i qytetit dhe i zonës aty me qëllim që të favorizonte ish-deputetin socialist. Pra janë shumë detaje që të bëjnë të dyshosh që aty ka indicie. Edhe toka Zotit Binjaku në këtë rast. Pastaj. Absolutisht, edhe prona u bësh vendosja edhe sepse janë dy prona Sidorela, është një pronë me 5512 metra katror, e cila është e sekuestruar dhe një pronë tjetër që është 5080 metra katror, që është normalisht edhe ajo është marrë përmes tjetërsimit edhe përmes zhvendosjes. Pra të dyja këto prona në total bëjnë afro 11000 metra katror, pronë mbi cilën po bëhet i gjithë investimi strategjik. Pra e gjithë kjo histori tregon që aty ka patur veprime të vazhdueshme konkludente nga palët për të favorizuar dhe minimalisht prokuroria duhet na sqaroj ka patur apo jo rol Zoti Gaçi apo bashortja e tij zonja Gjaçka e cila ka qenë dhe është njëri me pushtet, pra ka qenë ministre e jashtme, ministre e mbrojtjes, ka patur poste shumë të rëndësishme, ka qenë ndër zonjat e kabinetit më të preferuara për një periudhë të gjatë, vetëm pasi filloi skandalin Bashkinë e Himarës, ajo në një farë mënyrë u spostua apo u zhvendos nga vëmendja e kryeministrit apo në një farë mënyrë doli në hije në raport me atë çfarë ishte më herët, kështu që në këtë kuptim kjo histori nuk është hetuar e plot. Sa i përket këtyre veprimeve që un kam parë me një shikim të thjeshtë dhe nuk e kam parë sot, por që në momentin kur arrita të siguroj vendimin e sekuestrës si një pjesë të pronës dhe aty kuptoje shumë qartë që Zoti Goro nuk kishte marrë mundimin fare të drejtohej qarkut, por kishte bërë një dokument që në thelb nuk tregonte dhënat të vërteta.